Është një propozim edhe një përpjekje, një demarsh që është i gabuar, është i dëmshëm, nuk sjell absolutisht asgjë pozitive, që dëmton media, dëmton opinionin publik, por mbi të gjitha dëmton vetë qeverinë. Unë jam një studius edhe i mediave shqiptare në periudhën mbas luftës së dytë botërore deri në vitet 2000 e pak. Dhe çfarë studimet e mia më kanë dhënë të kuptoj që çdo si të thuash normë represive e kësaj natyre, pra të dënimit me burg ose me gjoba, me dënime fikse, si një delikt opinioni nga ana e gazetarit, nuk i zgjidh problemet, por shton problemin. Pastaj dua të them edhe një gjë tjetër, që jemi në kushtet e internetit, jemi në kushtet e mediave globale, jemi në kushtet kur nuk mund të përcaktosh dot as vendodhjen nganjëherë, as median nganjëherë, as personin nganjëherë. Ç'kuptim ka që do ndalosh 2-3 televizione apo gazeta që të mos shpifin në thonjza, kur në rrjetet sociale ku personat emetuesit mund të jenë në të gjithë globin, mund të thonë të njëjtën gjë. Unë mendoj që ky propozim, nëse kthehet në ligj, është i padobishëm, më shumë krijon probleme, e dëmton atë demokraci, nëse mund ta quajmë të brish shqiptare, pengon gazetarinë investigative dhe në fundit shpifjen si një akt i dënueshëm moral dhe ndofta edhe i menaxhueshëm edhe me, si të thuash, me dënime të elastike të niveleve nga më të ndryshme, sepse në fundit kuptohet edhe në botën e huaj, në qoftë se në botën jashtë të zhvilluar, në qoftë se një gazetar ndofta rezulton që shpif me qëllim, shpeshherë pasojat zbien mbi të personalisht, por bien mbi institucionin. Nuk mundet norma juridike të strukturojë ligjërimin mediatik. Kjo është ABC-ja e medias dhe komunikimit. Qoftë se s'kuptohet kjo, pasojat do jenë shumë të shpejta, shumë të rënda. Megjithatë, menjëherë pas lajmit për këtë projekt ligj kanë reaguar dhe gazetarët dhe duket se sot ka patur një tërheqje nga ana e qeverisë, duke qenë se dhe partneri tjetër i saj, Lëvizja Socialiste për Integrim, ka thënë sot që është një ligj jo i menduar ashtu siç duhet dhe ka nevojë për rishikim. Ju mendoni se do ishin dorë pas reagimit të gazetarëve? Unë nuk e di, po mua nuk më pëlqen kjo gjë, që do të thënë, qeveria propozon një normë. Ku di unë pyet disa që i quan ekspert dhe unë jam i bindur që në Shqipëri nuk ka status eksperti siç duhet. Ekspert konsiderohen ata që të vinë sipas dëshirës, siç është rasti dhe ligji për arsimin e lartë, apo për ligjet tjera, dhe thot ministria, ose më falni, qeveria utëroi se rezultati i protestës së gazetarëve ose të lësisë. Dakor, po kjo është konjunkturale, kjo është kontekstuale dhe demokracia sigurisht bëhet si rezultati i përplasjes së aktorëve. Për mua s'është ky problemi. Problemi është që gazetarët duhen konsultuar përpara se sa të bëhet propozimi. Brenda aleancës majoritare duhet bërë konsultimi përpara se sa të ndodhi rezistenca. Duhen pyetur studiusit e medias, të normës, të kontureve, të kuadrit juridik të mediave që din të bëjnë dhe krahasimin me vende të tjera. Duhen pyetur filozofët, sociologët, specialistët e komunikimit, dhe jo që unë i çoj të gjitha. Po u ngritën gazetarët dhe në këtë rastin e gazetarët kanë peshë dhe sigurisht mund ta ndalojnë këtë punë, sepse unë jam i bindur që e ndalojnë. Absolutisht nuk ka fuqi qeveria që të ndeshet me median. Dhe në qoftë se hyn në këtë strategji, qeveria që të ndeshet me median, ta konsideroj kënet, ta konsideroj balt, etj, bën një gabim shumë të rëndë. Pse? Sepse media ka 1001 probleme dhe mund të ketë defekte. Problemi është strukturuesja e opinionit publik, dhe opinioni publik ka këtë veçori, nuk është e vërtet shkencore.